Mirëmbrëma, mirëmbrëma, mirë se erdhët në Open, mirë se erdhët në News 24, nderuar teleshikues. Do të flasim sot për gripin, ndoshta gripin e ngështuar me Covid, po së pari për gripin. Pse kemi vendosur të flasim për këtë? Sepse i gjithë qyteti, Tirana të paktën, në përditshmërinë e asaj që dëgjojmë, po vuan aktualisht nga një grip shumë i rëndë. Janë të shumë personat të cilët janë të shtrirë në krevat me simptoma nga më të ndryshmet, por kryesisht me koll të rënd, temperaturë të lartë, duke shkuar gjithmonë më tepër drejt antibiotikëve. Është një situatë jo e zakonshme për gripin. Kujtoj edhe një herë, bëhet fjalë sipas mjekëve deri tani për grip dhe jo për Covid. Ndonjëherë gëshëtohet, por të radhë gripi këtë vit, duke se gripi është shfaqur më agresiv se kur, ndërkohë që Covidi në të kundërt nuk është agresiv edhe pse ka hyrë në vitin e tretë të ekzistencës tashmë mes nesh. Çfarë është ky grip agresiv? Pse ka shtrirë qytetin, them unë, po sigurisht në gjithë Shqipërinë situata e gripale është e rëndë dhe është shfaqur në mënyrë agresive. Çfarë po ndodh me Covidin? Cilat janë simptomat? Si mund të shkojmë drejt shërimit? A janë antibiotikët gjithmonë zgjidhja e duhur? A është ky kokteili grip dhe Covid një gjë shumë e rrezikshme, siç thon ata që kanë kaluar shpesh herë, mjekët gjithsesi duken relativisht të qetë. Por cila është situata? Do të flasim sot me mjekët referent të Open, do të flasim me Gent Sulçebe, mjek imunolog. Mirëmbrëma, mirë se erdhët profesor. Faleminderit, profesor imunologjisë dhe antar i Akademisë së Shkencave. Skënder Brata, i krye urgjencës kombëtare, ekspert komiteti teknik. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët Ilir Ali Mehmeti, mjek epidemiolog pedagog. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët dhe Vasil Lajo, mjek i njohur, president i rrjetit laboratorik Intermedica. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët. Mbiti mbarë për gjithë, falenderoj shumë që jeni me mua, gjatë emisionit do të kemi edhe lidhjet e drejtë për drejta. I kërkoj 10 minuta ndjesë dhe durim mjekve që kam në studio. Ne kishim sigurisht programuar emisionin me këtë temë që është një temë aktuale, pasi gjithmonë më tepër gripi agresiv po bëhet prezent, por një lajm tjetër ka shqetësuar opinionin që merret kryesisht me politikën gjatë ditës së sotme. Bëhet fjalë për Fatmir Medioni, i cili merret nën akuzë për gërdecin. 10 minutat e para të emisionit do të jemi në lidhje të drejtë për drejtë me Fatos Lubonjën. Mirëmbrëma Lubonja. E kam regjia? Po, mirëmbrëma. Dhe Jordan Dacin, konstitucionalist. Mirëmbrëma. Atëherë, fillojmë njëherë me një material insert i cili risjell në vëmendje çfarë po ndodh me çështjen gërdeci, rikthimin e kësaj çështje përpara drejtësisë dhe faktin që Fatmir Mediu është marrë sot nën akuzë. Prokuroria e posaçme për korrupsionin dhe krimin e organizuar SPAK-i komunikoi sot ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu akuzat lidhur me përgjegjësinë e tij në ngjarjen tragjike të vitit 2008 në Gërdec, ku humbën jetën 26 persona. Pasi doli nga zyrat e SPAK, Mediu deklaroi për mediat ndër të tjera se ishte komunikuar akuza e njëjtë si ajo e ngritur në vitin 2009 nga Prokuroria e Përgjithshme. Ajo që mu paraqit është fashikulli i dosjes të firmosur nga prokurorët e Prokurisë së Përgjithshme. Asnjë dokument shtesë dhe asnjë element shtesë do të që tjetë në raport me çështjen dhe akuzën time. Riapja e çështjes ndaj Fatmir Mediu u vënë në lëvizje pas 12 vitesh me iniciativën e familjes së një prej viktimave të shpërthimit në mars 2008, ku humbën jetën 26 persona dhe qindra të tjerë mbetën të plagosur. Pas ndryshimeve ligjore të vitit 2012 dhe 2017, deputeti nuk ka më imunitet parlamentar për ndjekjen penale apo gjykimin e tij dhe për rrjedhoi nuk ekziston më asnjë pengesë për hetimin ndaj Mediut. Prokuroria e posaçme kërkoi revokimin e vendimit të vitit 2009 të gjykatës së lartë për pushimin e çështjes në ngarkim të ish-ministrit të mbrojtjes, por kjo gjykatë ja pasoi gjykatës së posaçme çështjen duke shpallur moskompetencën për shqyrtimin e kërkesës. Gjykata e posaçme e shkallës së parë vendosi rrëzimin e kërkesës së SPAK për japjen e çështjes dhe fajsoi prokurorin për mos ushtrim të ndjekjes penale për 8 vite ndaj ish-ministrit të mbrojtjes, duke argumentuar se vepra penale është parashkruar. Ky vendim u rrëzua nga gjykata e posaçme apelit më 24 shtator 2021, çka i hapi rrugë procedimit. Mediu e cilësoi akuzën si të motivuar politikisht. Një akuzë që ishte tërësisht e motivuar politikisht është paraqitur sot pa shtuar asnjë dokument dhe asnjë provë shtesë. Kam kërkuar që në fillim që të pyetem, nuk kam pyetur asnjëherë për këtë çështje. 15 vjet shpresoj që domethënë të ketë paktën mundësi që të pyetem për aktet që un kam firmosur. Fatmir Mediu e cilësoi veten të pafajshëm dhe u shpreh se ministri i mbrojtjes është autoritet civil dhe se nuk mund të certifikojë një proces ushtarak.
Lëbonja, si e pe këtë hap të sotën, e patë edhe në insertin ton, ish ministri deklaron që i është paraqitur njëti fashikull si në 2009-ën. Po më duket se është evidente, këtu s'kemi të bëjmë me një drejtësi që, si më thënë, po fillon të funksionojë si që po duan të paraqesin, por pikërisht është kjo pseudo drejtësi që vijet në lëvizje edhe tani, sepse, si që dini, ka për dit skandale që mund të provonin që drejtësia funksionon. Hapi e këti procesi, pra është një shenjë me demek si kur ca gjëra që s'janë bërë më herë nga drejtësia, tani po i bënë kjo drejtësia ere. Ndërkohë që është thjesht një, që më thënë, një dukje, një show, ndoshta edhe ndërkombëtar, dhe refleksionin që të vjen është tjetër gjë. Ajo sigurisht është një ngjarje shumë e rëndë, shumë e rëndë. Është një ngjarje që do të duhet që shqiptarët ta kishin përjetuar, qoftë politikisht, qoftë moralisht, qoftë nga pikpamja sociale etj., kulturalisht, si një gjë që do të duhet i kishte futur në tjetër rrugë. Kur them këtë, kam parasysh raportet e biznesit, e oligarkisë me pushtetin, korrupsioni, etja e pa fund me përpara, sepse kjo ishte në fund fare ngjarje e gërdecit. Mirë po, ky lloj refleksioni as të zhbër atëherë, as vazhdon të bëhet tani, mjaft ju kujtoj rastin e, se kjo ngjarje është e lidhur me një emër shumë të njohur, një famshëm Deli Orgji, i cili ishte një biznesmen i suksesshëm i lidhur me gjitha partitë, siç e dini, në atë kohë dhe me socialistët edhe me ndërtime njërin tjetër me Tiranën edhe. Pastaj kapi këtë biznes që thuhet që ishte trajtuar që në kohën e Majkos, tash nuk i di edhe unë dokumentat me ulësi, po. Dhe që ju shpërtheu në dorë, por në thelbe dhe tregoj se si shteti vijet në funksion të këtyre lloj njerëzve, që këta të bëjnë fitime maksimale në kurrisë të njerëzve, në kurrisë edhe të jetës njerëzve në rastet të tila. Lidhur me këtë ngjarje, as ka reflektuar fare politika shqiptare, sepse edhe vetë rast historia e Deliorgjit të tregon, ai bëri, nuk e di se sa vjet burg, bëri pak burg ai, por doli një suksesshëm biznesmen, dhe sot nuk e njeh njëri se kujton më njëri fare për Gërdecin, po e kujtojnë për pallatet që ngrë tek rruga e Kavajës. Dhe raportet e shtetit me biznesin të tilla kriminale që çojnë deri në këtë situatë nganjëherë janë të vazhdueshme, janë rregull, janë norm. Prandaj gjithë kjo është një show, një show. Pra, Lëbonja, për i kthejmë të këpytje, 15 vite pas tragedisë të Gërdecit, fakti që Fatmir Mediu thirret para drejtësisë, është vënje drejtësisë në vënd, apo akuzat janë motivuara politikisht, si thot vetë Mediu? Edhe unë këtë thashë dhe po e përsërisë, në mënë kjo s'ka lidhje fare me drejtësin që po funksionon dhe po vjetë në vënd, Aste e vërteta, bile, sepse dhe vërteta nuk tjetë sakë që në fundë sësi është. Kjo ka të bëjë thjesht me gjithçka që duhet shqitur, që ose do përdor një fjallë pak si, jo shumë simpatike e përdor njerëzit, më ka qunë nana me lagojë, se thonë. Kjo është thjesht për të largojën këta spak, të këtë dihun, me demek se po bëjnë diçka. Ka që kjo. Dhe, do më thënë, aksioni politik këtu është pikërisht kjo tukje si kur drejtëshitja, si kur drejtësia po funksionon, si kur ja erdhen këta dhe vendosë një drejtësi për një reformë. Kjo është ana politike e këti procesi. Me qënëse dhe ngjarja është e njohur edhe ka bërë një lloj buje edhe ndërkombëtarisht. E kuptoj. Daci, çfarë rrezikon me diu me këto dy akuza? Nuk e dëgjoj Daci, regjia, Jordan, sot i Daci, një minutë,
kemi problem me jo nuk të dëgjoj. Tani po. Okej, e ke hapur mikrofonin po. Më lejoni të bëj vetëm një koment përgjithshëm pak fjali. Ideja është që Zoti Mediu mu më vjen keq sepse e njoh personalisht dhe ka dhe kontributet posaçme si të mos marrëdhëniet me Shtetet Bashkuara të Amerikës posaçërisht, por në përgjithësi çështjet e sigurisë së Shqipërisë ka një kontribut që duhet vlerësohet. Është një çështje e cila ndërthur shumë probleme. Nga njëra anë shfaqet një çështje e llojit veçantë për nga pikpamja ligjore për herë të parë, ngrepi pyetje të rënda kushtetuese ligjore, ka probleme pravushmërie, ka probleme parashkrimi padyshim, ka ngarkesë politike, ka edhe ngarkesë njerëzore, siç me të drejtë tha dhe Libonia. Në një farë mënyre, vetë sistemi jonë i drejtësisë ndodhet në një moment ku po shumë gjëra po shkruhen dhe ribëhen dhe po marrin formë të ndryshme, dhe ndoshta kjo do jetë edhe fati i keq i Zotit Mediu që shpresoj të dalë fitimtar në këtë betejë. Por situata e përgjithshme e sistemit tonë të drejtësisë nuk e favorizon, të jemi sinqertë, sepse ne jemi ndër vendet e pakta në botë ku pafajësia është 2.15%, ndërsa tek gjykata e posaçme është më pak se 1.1%. Nga ana tjetër, çfarë rrezikon? Sigurisht që unë shpresoj që ai të dalë pafajshëm dhe pafajësia e tij do jetë në radhë parashërim për atë dhe për familjen e tij, por edhe çdo rast kur një drejtues i atij niveli, sepse ka edhe një moment shumë diskutueshëm. Ne me të vërtet ministrin e mbrojtjes e kemi autoritetin drejtues, komandues të forcave armatosura gjatë kohës kur nuk është luftë. Por nga ana tjetër mos harrojmë që ne deri tani nuk kemi patur ministra mbrojtjes që kanë patur background ushtarak etj etj. Pra, është një lloj sikur të vesh ministrin e financave, një jo financiar dhe të thuash se shikoj se ke bërë gabim në disa gjëra. Megjithatë këto janë çështje që do duhet t'i zgjidhë. Do merret hetimi, po patjetër, po edhe një herë rikthehem pyetjes, përfitoj edhe nga eksperjenca juaj si jurist. Çfarë rrezikon konkretisht me diu me këto akuza? Ju folët për statistika pa fajsi apo pa fajsi në SPAK. Shpresojmë mos jetë çështje statistike. Jo, unë shpresoj që të mos jetë statistik, sidomos rasti para që të rëndësi në gjitha aspektet që u thash. Rrezikon shumë, të jemi sinqertë, sepse me sa diun akuza bazohet në kodin penal ushtarak, jo në kodin civil penal, pra në kuptimin që zbatohet për tjerët. Shpërdorimi i detyrës, nëse është ashtu siç e kam marrë vesh unë nga media gjithmonë, të autoritetit komandues, parashikon një dënim nga 3 deri në 8 vite në burg minimum, ndërsa në rastin e shpërdorimit detyrës për zyrtarët e tjerë që nuk kanë karakter ushtarak, është nga minimumi 20 ditë, themi, deri në 7 vite burg. Një deri 8 vite. Kjo është jo, 3 deri 8 është formulimi. 3 deri 8, okay. 3 deri 8 ose 20 ditë deri në 7 do të ishte nëse nuk do kishte prapavi ushtarake si akuzë. Megjithatë, unë shpresoj që gjykata do ketë maturinë sepse duhet ta themi që zhbërja e proceset më përparshëm, përveç se ngrepi pyetje të rënda kushtetuese që do marrim zgjidhje kushtetuese, por në atë kohë do të kenë dhënë efektin, është një praktikë e cila do duhet që përderisa po përmbysni standard që ne kishim rreth 20 ca vite në Shqipëri, mendoj që edhe gjykata do duhet të ketë kujdesin e duhur që ta trajtojë me kujdes maksimal, sepse nga një anë patjetër që duhet jepet drejtësia, por njëkohësisht drejtësia e dhënë në kurriz të drejtave dhe interesave të ligjshme një shteti, si përfshirë dhe Zotit Mediu, në rastin konkret është një drejtësi e cila nuk i shërben askujt. E kuptoj. Dhe po? Mos harrojmë që drejtësia, siç e tha me të drejtë Bonja, drejtësia kur nuk jepet në kohën e duhur nuk ka asnjë efekt. Është thjesht një drejtësi represive e cila synon të bëjë disa koka turku, por është klasike, është klasike e juaja, drejtësi e vonuar, drejtësi e munguar. Nuk kemi çfarë themi më shumë për këtë. Drejtësia nuk i shërben qëllimit të riparimit shoqëror. Në këtë rast shoqëria e ka harruar fare si ngjarje. Dhe gjithë përshkrimin që bëri Lubon nuk ia vlen ta përsërisë. Pra në këtë kuptim ky gjykim shpresoj që dalë në favor të të mediu, por sido që të dalë, shoqëria jonë nuk fiton asgjë, as nga dënimi i Zotit Mediu, përveç nga fitoria, pastaj është thjesht fitoria personale e tij në këtë rast. Kështu që këto proceset që rihapen pas shumë vitesh,
Në gjithë botën përfshirë dhe botën më demokratike janë procese shumë debatueshme. Çfarë do thotë nuk fiton, ai një sekond, dakord. Heqim çështjet personale. Çfarë do thotë nuk fiton asgjë shoqëria nëse një ministër mbrojtje, i cili akuzohet për implikim në një ngjarje kaq të rëndë dënohet me prova, nuk po them me një sigurisht nuk kam parasysh një gjyq të montuar politikisht. Po në rast se po flasim me supozime. Nuk mund të thuash që shoqëria nuk fiton. Jo, mund të thënë se fiton në rastin personal me diu, fiton drejtësi edhe familja e dëmtuar, mos harrojmë që ka familje të dëmtuara. I lëm emrat personal në këtë rast, do po flas për parimin. Kuptimin që është pas 15 vitesh. Pas 15 vitesh efekti që prezumohet që drejtësia të kryen shoqëri do jetë zero. Sepse nuk ka çfarë përfiton shoqëria. Viktimat tashmë janë bërë burra dhe gra dhe kjo është një fat i mirë për ata që kanë arritur të. Nga ana tjetër ngjarja është harruar, gjithçka është rehabilituar. Ktu është vetëm do prodhojmë, shpresoj që jo do prodhohet një viktimë. Të smund, dakord, për mund... naqë oreksin. Okej. Okay. Tu mund kemi këndështrime të ndryshme sepse zonjës Durda, e cila ka vite që rrin dyert e qytetave, ndoshta nuk i duket tamam kështu. Pra, familjarëve të aktuarëve viktimave ndoshta nuk i duket tamam. Edhe nga ana e viktimës dhe publikut, drejtësia nuk bëhet që ti marr hakun viktimave. Drejtësia bëhet që shoqëria të vërë drejtësi, jo, që të vërë drejtësi, s'ka lidhje me hakun, të vërë drejtësi patjetër, pa hyrë në hak fare me diu, të thash po abstrahoj nga emrat personal. Shoqëri dhe interesi i përgjithshëm, dhe jo interesi as i viktimës, as i pandehurit. Jam dakord për këtë. Ne bëjmë një analizë të gjerë, jo në rastin konkret, po ta analizojmë të gjerë, unë mendoj që përse i do ishin pikërisht elementi që një drejtësi që jepet pas kaq shumë vitesh, edhe nëse do të ishte e drejtë, nuk ka asnjë efekt pozitiv për shoqërinë. Lubonja, do të thotë zhvillimi i sotëm që e ka radhën majoranca. Kujtojmë që Rama ju drejtuaj gjykatësve, prokurorëve, duke thënë që mos shikoni vetëm në bacën time, shikoni dhe ande nga opozita e sot me ish qeveria e djeshme, po mundohem ta perifrazoj pak, e kemi diskutuar shpeshherë në studio. Fakti që po goditet tani djathtas, do të thotë që do goditet majtas, apo nuk kanë lidhje këto? Nuk besoj se është filloja e biligrizmi, do është ta për të mbrojtur ata të spakut, po më herët, dhe më e para gjë që duha të them është që lidhur me atë që diskutuat me zotë të taci. Këtu nuk është problemi që do vendosët drejtësi, por problemi është që po bëhet pa drejtësi në shkuptim. Në kuptimin se një drejtësi selektive, një drejtësi që nuk ka qëllim vendosjen e drejtësisë, por trëmbjen, shantazhimin, eliminimin e kundërshtarëve politik, është shumë e dëmshme se sa një padrejtësi në një rast të caktuar. Kjo është shumë e rëndë, unë abstrahova nga kjo, pra nuk fola për këtë rast. Kjo është thelbi, këtu është thelbi, këtu po vimë. Ne kemi pas një drejtësi që ka qenë indiferente, e kompromituar, thuaj po duash pashfundtore me politikën që si ka prekur të gjitha partitë tona. Dhe tani kemi kaluar në një situatë, siç e gjykoj unë, ku njëra nga këto banda e ka kapur krejtësisht drejtësinë dhe po e përdor për qëllimet e veta të pushtetit, për të mbrojtur veten, për të qenë mbrojtur e sigurt dhe njëkohësisht për shantazhuar goditur kundërshtarë. Kjo është situata. Në këtë aspekt, mendoj, lidhë me pyetjen tuaj, që radhën e ka do të ketë normalisht opozita, do të jetë nën shënjestër, sa ko që kemi këtë drejtësi, që si që kemi parë, bëllë dy skandalet e fundit, ky me këtë kruan që ka vjedhur në shtëpi, ky tjetri me këtë Erjon Velin, që ka bërë atë tenderin atje në mënyrën më skandaloze dhe që zvepron kërkush, është e mjaftueshme për të eliminuar çdo lloj iluzioni që mund të krijojë gjasme gjyqi i Gërdecit si një drejtësi që po na bëkan këta që kanë ardhur tani që bën dhe reformën drejtësi. E kuptoj. Çfarë mendon që do të ndodhë me Diun? Dënohet jo, nëse mund të bëjmë një parashikim? Ka shanse që përfundoj keq për të mendon? Në kushte normale, mendoj që duke patur parasysh atë çfarë është hetuar atëherë dhe problemet e rënda të karakterit kushtetues, por edhe ligjor që ngresi çështje, mendoj që shanset janë për një pafajsi ose një pushim çështje të ri.
më shumë se sa për dënimin të tij. Megjithatë, drejtësia thash ka një moment shumë jo të favorshëm ku thash ne ja kalojmë çdo vendin botë për numrin më të lartë të fajësive në raport me numrin e pafajësive. Lubonja? Ne kemi pak se 1.5% pafajësi në. E kuptoj. Lubonja, parashikimi? Edhe unë kështu më duket me logjikë, por shpeshherë neve këta na kanë çuditur me gjëra që na ka shkuar mendja se mund të ndodhin dhe i kanë bërë në fusha të ndryshme. Kam fjalën për Maxhorancën, për Edi Ramën apo jo. Domethënë që të përdoret si kokë turku Fatmir Mediu dhe të shitet ndërkombëtarisht si një Shqipëri që po ecën përpara dhe po hyn edhe në Evropë, sepse po vën drejtësi. Këta nuk e kanë për gjë, ti përdorin njerëzit kështu në këtë forma, ti sakrifikojnë, është kultura jonë përgjithsisht. Kështu që 100% nuk jap siguri dot për atë punë, se jam jurist dhe kuptoj gjithë problemin që ka ky lloj procesi edhe nga pikpamja e konsciencës minimale të një juristi. Po këtu s'funksionon kjo lloj konsciencë, këtu funksionon urdhri nga lart edhe frika, shantazhi edhe drejtësia që është vënë në shërbim ka bërë dhe siç dihet edhe vazhdon të bëjë gjëra që gjithtani ka bërë me heshtje, me mos veprim kryesisht siç thash. Dhe sikur ka një lloj stepje për të hedhur komplet në aksion, po themi. E kuptoj. Por çdo gjë mund ndodhi. Okej, kaq për Medion, Lubonja me grip më dukesh. Po, dhe unë e pash jeni në emision aty dhe desha t'ju them të gjithë atyre që na ndjekin se duhet të kenë shumë kujdes, edhe unë kanë mëzuri ky australiani, më ka rast kapitur në kuptimin me një temperaturë shumë të lartë, nuk kam në jetën time kaluar një grip të tillë, kalova edhe Covidin më një vit më herët, po e kam. Te Lubonja në regjia. Po. Po. Ndërsa ky ishte një gjë e çuditshme, më dha komplikacion, domethënë më la një bronkit në krahun e djathtë. Me temperatura që sikën akoma, me një lodhë, domthonë është një gjë që duhet ruajtur dhe më bëra një mendje lehtësi këtu që u futa në një sallë koncerti, aty ishte mbushur me njerëz. Duhet ruajtur sepse mund të lër pasoja, nuk e di tash, po e para që të shkatërron, e dyta ka njerëz që mund ta kalojnë edhe më vështirë se unë, nuk e di. Sa ditë ke kështu, Lubonja? Qysh të 31 dhjetor, kam kaluar 4-5 dit me temperaturë 39, pas ta e ra temperatura. 10 dit plot, dhe akoma se ke marrë vete? Por u rikthye temperatura me një inflamacion dhe më thënë të bronkitit, një bronkit me infjalë. Dhe kjo më detyroi që të marr antibiotik dhe jam me antibiotik tani. Mendon se edhe ky problem implikanca e gripit tani. S'është më gripi, zoti Lubonja, tani është bronkiti që i ka një problem. Bronkiti. Lubonja, të shkuara, qëndro me ne nëse ke interes, kuptosh më tepër për australianin. Nëse ke një pyetje, ke 4 mjek këtu. Pyetja kam shtu, sepse ideja është këtu që përdoret ose jo antibiotik, por antibiotiku thonë që të dobëson sistemi imunitarën, sepse unë këtë bronkitin se mora vesh me gjithatë nëse ishte shkak virusal, apo ishte me shkak bakterial, por ai mjeku më dha antibiotikun që funksionon për infekcionin bakterial, por ndërkaj që në qofë se unë e kam virusal këtë, nuk e dija apo bëj mirë, apo jo që bëj marë. Po. Kush do përgjigjet? Një përgjigje për Lubonjën, jemi live. Sigurisht që një infekcion, se edhe viruse shkaktojnë pulmonite ose bronkite, që janë komplikanca dytësore, po është aq i ekspozuar kështë i baktereve, sa profite që jetojnë tek ne që aktivizohen, kështu që në moment që ka një pulmonit, që viral o bakterial, fillohet antibiotik. Qëfar antibiotik e po merë, Lubonja? Ha, të të them do të emrin, është një nga këto dy kokra në ditë nga 8 ditë. Me nuk duhet të ketë frikë se antibiotiku i bën gjë sistemit imunitar. Atëherë kemi imunologun më të mirë të Shqipërisë. Po. Për këtë punë mos ket. Po jo, ne të gjithë këtë shqetësim kemi që kur pim antibiotik na bie imuniteti. Është mit ky? Antibiotiku dëmton në mënyrë të përgjithshme, si thosh, mbrojtjen e përgjithshme sepse
krijon disbakterioza dhe krijon rezistenca mikrobiale për popullatën. Pra, në qoftë se ne marrim një antibiotik, atëherë këto mikrobe që bëjnë rezistent nga ky antibiotik dhe nuk veprojnë antibiotiku në individ të tjerë. Pra, krijohet për popullatën. Edhe për ne, në qoftë se pastaj kemi nevojë të marrim me të vërtetë antibiotik, kemi një infekcion bakterial, në qoftë se e marrim prapë të antibiotik, ai s'ka më efekt. Pra, krijojnë rezistencë ndaj zyrtat e prom sepse krijojnë rezistencë bakteriale, por nuk dëmtojnë sistemin imunitar. Pra, nuk ka lidhje me sistemin imunitar. Lubonja, mos e shqetëso për këtë punë. Na paksojnë armët e mbrojtjes, zoti Lubonja. Kështu që nëse ke 5 komburë në tavolinë, do të ngelesh me një në fund, prandaj sa më pak antibiotik. Po e di dhe unë, po problemi është që mi dha mjeku dhe... Mi e bërë, unë mendoj që ka bërë shumë mirë, sepse mbrojtja më e mirë në këto infekcionet që është sekundare, virale po bakteriale, një mbrojtje me antibiotik është e mirë për arsye se të ulet dhe kohën e rikuperimit. Kur ndërhyjn komplikancat, sigurisht që është këshilluar antibiotiku. Tani kur mbaron kjo gjë, se ndoshta s'po pyet Lubonja, po unë e di që çdo njeri që është keq pyet, kur do mbaroj, se 10 ditë ka, 8 ditë antibiotik? Deri në 2 javë mund të shkojë. Kjo australiani sa zgjat? Zakonisht e këtë rriturit një javë, por mund të shkojë deri në 2 javë. Kur ka komplikanca, sigurisht që shkon në 2 javë, 10-15 ditë pa tjetër. Lubonja? Dhe këthimi i temperaturës atë të regon që është aktivizuar bronkiti, jo më gripi. Lubonja, të shkuara me durim. Kujdesu për veten. Faleminderit që ishe me mua, nuk po të mbaj më gjatë se e di që nuk e mirë fizikisht. Faleminderit Daci. Faleminderit edhe juve. Ruaju Daci, ruaju nga gripi australian, edhe Covidi e të tjera, do flasim në emision çfarë po ndodh në botë, çfarë po ndodh në Kinë, SBA. Faleminderit Daci, më mirë në pjesën e dytë pas publicitetit flasim më një herë për gripin agresiv, gripin australian, Covidin, çdo gjë që po ndodh vërdall. Publicitet.